Pika e shtatë shqyrtimi i propozimit vendimit për ndarjen e mjeteve buxhetore për Forumin Ekonomik të Vjenës, me qëllim të promovimit të Republikës Kosovës dhe një perspektivë më premtuese për bashkëpunim ekonomik në arenën ndërkombëtare, propozoi që të ndahen mjete buxhetore në vlerë prej 45.000 euro për Forumin Ekonomik të Vjenës, bazuar në ligjin bindarit buxhetore për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2024. Mjetet propozohen të ndahen nga buxheti i zyrës së kryeministrit nën programi për promovim të vendit. Nëse nuk keni ndonjë vërejtje, ju ftoj për miratim, kush është për? Faleminderit, kundër nuk ka, abstenim nuk ka, konstatojmë që miratohet.